Ka një dashuri e madhe për Sali Berishën, më. Është e vërtetë kjo? Duhet të falënderoj përgjithësisht Zotin Bardhi. A e dini ju që Gazi, Lorka, nuk dalin dot nga shtëpia. E ka tmerr Gazi, Elbasani i bie thikët, nuk do të jetojë. Me zotin Berisha në krye të PD-së, Partia Demokratike nuk vjen dot në pushtet. Bardhi dhe Balla janë përgjegjësit direkt politik për atë gjakderdhje. Me sa duket zoti Berisha bën politikë mbi vdekjen. Përgjegjësi ka Gaz Bardhi. Të ndodhi një vrasje aty. Djali i zotit Berisha ka qenë i përfshirë në afera të caktuara korruptive. Sepse bëjmë bëjmë marrëveshje me Taulant Ballën. Nuk e besoj që është e ardhmja e Partisë Demokratike. Babi Zenit njeriu të vetëm përgjegjës për 26 të vrarë në Gërdec. Ashtu siç edhe në të shkuarën, me trafikantë droge, ka shqyer dhe shkelmuar. Gazmend Bardhi lufton për të shpëtuar shpirtin e tij. Nëse zoti Berisha do të jetë kryetari i Partisë Demokratike, unë mbyll karrierën time politike. Gazmend Bardhi tërhiqet nga politika aktive, pra nuk dëshiron absolutisht i qëndron. Është i pashpresë.